Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Kombinimi i këtyre dy përbërësve shëron pothuajse gjithçka. Të gjitha dimës e mjalti dhe hudhra janë të shëndetshëm. Por do t'ju befasoj se çfarë mund të bëni tjetër me kombinimin e tyre. Forcon imunitetin. Kombinimi i mjaltit dhe hudhrës shton forcën e sistemit tuaj imun, që është më rëndësi nëse lufton kundër ndonjë sëmundje, por edhe kur dëshironi të parandaloni infeksionet. Mbron zemrën. Kjo përzierje pastron nervin të gjakut nga yndyra dhe me këtë rast parandalon sulmin në zemër. Derisa gjaku depërton nga venat nëpër organizëm, sepse si organ është i mbrojtur. Shëron inflamacionin e fytit. Mjalti dhe hudhra kanë efekte të larta kundër inflamacionit, kështu që janë të dobishëm në shërimin e inflamacionit të fytit. Ndihmon te diarreja. Me ndihmën e këtij kombinimi mund të forconi sistemin tuaj tretës dhe me këtë mënyrë do të largoni secilën infeksion të mundshëm. Me vetë këtë do të ndiqni edhe problemet e kapslëkut. Shëron kollën e thatë. Mjalti dhe hudhra janë të hatashëm në shkrinjen e mukozës së trash, që grumbullohet në fund të fytit duke shkaktuar kollë. Ky kombinim shëron edhe sinuset. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohet dhe miqtë të tu.